Kryetarja Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako këtë të shtun ka qenë në teren, duke bërë inspektime të punimeve që ka nisur në disa akse të qytetit. Sako është ndalu fillimisht në rrugën Sul de Miri, në lagje numër 8, ku po realizohet rikonstruksioni i këtij aksi. Kjo rrugë ka qenë disa herë objekt i kronikave tona. Përmbushën sotimin që kishim marrë ndaj banorëve të kësaj lagje, asfaltimin e këtij segmenti rrugor shprehet kryebashkiakja Sako. Kjo është një rrugë e cila i ka shërbyer shumë komunitetit zonës. Është kërkuar shpesh herë nga ana e banorëve sepse ka pas amortizim të lartë. Sot jemi duke zbatuar një objekt i cili ka një gjatësi 300 metra, me sipërfaqe ke 2300 metra katror. Kur parashikoni që ta mbyllni komplet aksin? Më pak se sa një javë. Pra, deri të premten tjetër, rruga do jetë funksionale. Sinjalistika do të jetë një fazë e dytë, e cila bëhet po me marrëveshjen me Fondin Shqiptar Zhvillimit, për të bërë të mundur edhe vendosjen e elementëve të sigurisë në gjithë këtë aks, i cili ka një intensitet lartë. E para sepse ndodhet shumë pranë me spitalin e Durrësit, e dyta është një zonë e madhe e banuar. Dhe mendojmë që kemi bërë një punë shumë mirë për komunitetin e zonës. Dalesa e dytë ka qenë në Shën Vlash, në njësinë administrative Rashpull, ku vijon puna për rikonstruksionin e rrugës Anton Verdha. Kemi bërë këtë investimin që komuniteti e kërkonte. Kjo rrugë i përket një njësi e cila është relativisht e madhe, pra Rashbulli, pavarësisht se jemi në Shën Vlash, si me thënë, Rashbulli është i madhë dhe ne kemi investuar çdo vit. Janë bërë investime në ujin e pishëm, janë bërë investime në rrjetit energjisë elektrike. Kemi pas dhe sfidën e tërmetit që dëmtoi shumë familje, pa edhe këtu kemi bërë ndërhyrje dhe investime, plus tash i ka ardhur rradha dhe rrugës. Kemi bërë një punë që t'i shërbejë komunitetit për të pas kushte më të mira, sigurinë lëvizje. Jemi duke punuar me këto shtresat e varfra, do hedhim tapetin e binderit, asfaltit. Do bëhet si pas standartit. Pas asfaltit do të bëjmë dhe sinjalistikën. Duhet të keni një farë edhe ndërgjegjësimi dhe ju vetë për shpejtësinë edhe për kujdes për fëmijët. Sado që ne do vendosim sinjalistikën, por shpesh herë na ndodh që pavarësisht se sinjalistika është, ka abuzim në lëvizje. Duhet të kujdesemi të gjithë për këtë element, se është shumë i rëndësishëm që të kemi sigurinë e këmbësorëve atyre që lëvizin nga shtëpia apo fëmijëve kur ikin në shkollë.